Mbrëma përsëri nga unë, këtu në Kryeministri për të informuar lidhur me kontaktet, bazuar mbi të gjitha të dhënat e mbledhura në kanalin e urgjencës platformës Shqipëria që duam .al. Janë kontaktuar 17.821 persona dhe vazhdojnë mbledhim shqetësime të gjitha llojeve, duke munduar të qëndrojmë pranë çdo kujt për jush. Më lejoni dhe më ndjeni të përsëris dhe njëherë që duhet durim, duhet shumë durim madje, sepse volumi i problemeve për zgjidhur është jashtëzakonshëm e mirë kuptueshme, por numri i forcave që ne kemi dispozicion nuk është jashtëzakonshëm. Që do thotë që pasi ne ju kontaktojmë, ja përcjellim bashkive, bashkitë bëjnë verifikimet përkatëse normal, sepse duhen verifikuar dhe më pas vjen në veprim rrjeti i solidaritetit, i cili po funksionon më së miri në të gjithë Republikën, por nuk i ka fuqit e pakufizuara që të mund të mbuloj të gjitha me njëherë, ndërkohë që operacioni humanitar vazhdon punën e vetë gjdo ditë në teren, mbi bazën e listave të atyre që figurojnë në regjistrat e familjeve me probleme ekonomike, apo, dhe kjo është shumë rëndësishme, për të mbështetur në radhë parë pensionistët kryefamiliar apo të vetëmuar. Kemi zgjidhur sidoqoftë shumë raste, dy pensionistë në pamundësi për të tërhequr pensionin, sepse jetojnë në Durrës dhe pensioni 30 gramsh, janë kontaktuar nga posta dhe pensioni do të shkojë në shtëpi. Qytetarja nga Durrësi, Lavdi Hoxholli, është punonjës e spitalit rajonal, kishte marrë leje për të kryer dy ndërhyrje, i uroi me gjithë zemër të shkuara dhe duke qënë se i duhet bënde dhe një ndërhyrje të fundit, kërkonte që të operoj në Tiranë. Ju shty leja dhe gjithashtu është marrë përsi për ndërhyrja kirurgjikale dhe të gjitha shërbimet e tjera mjekësore që qytetarja më parë i ka kryer në spitalin rajonal të Durrësit. Një zonjë nga Tirana, paciente, ka nevojë për ndërhyrje kirurgjikale dhe për shkak situatës kishte merak se ndërhyrja nuk do të realizohej, por do të shtyhej, i është komunikuar që operacioni i caktuar zonja Vjosa Bregu do të kryhet në datën 7/4. Pra, pas pak ditësh. Zoti Zini Oçka nga Tirana, për shkak situatës nuk kishte mundësi të rritej pensionin pranë zyrës postës. Rasti u përcoll më një herë tek posta dhe pensioni i vajti në shtëpi. Zoti Flambur Kaloti nga Kavaja, babai i katër fëmijëve dhe i azilluar, i riadhësuar pas një qëndrimi në azil në Francë, deklaron se është i smurë kronik dhe bashkëshortja, e cila është marrëdhënie pune, ishte detyruar të mos shkonte në punë si pasojë epidemisë, është kontaktuar qytetari dhe është dhënë ndihma përkatëse. Zoti zonja Lena Kushta nga Elbasani, qargu Elbasan, bashkia Prenjës, ka diabet të shkuara, apo më sakt tjeni sa më mirë, sepse diabeti është me ju deri në fund. Kishte një vizitë në datën 26 për të vizituar tek doktori në Elbasan, por nuk mundi të shkonte si rezultat i situatës, kërkoi ndihmën me ilaçet dhe ndihma do t'i jepet zonjës, të cilës ju vendos edhe një infermiere e dedikuar për medikamente. Zonja Shpresa Shabani nga Belshi,
ka bashkëshorti i invalid që trajtohet me kemp, sqaron se në datë 1/4 i ka komisionin e KMCAP-s në Elbasan për të vijuar trajtimi me pagesë pa aftësie. Kërkon dinë se do mbledhet komisionin në datën e përcaktuar, është kontaktuar, është sqaruar se për shkak të situatës komisioni nuk do të mbledhet deri në një njoftim të dytë. Ndërkohë qytetari do të vazhdojë dhe të gjithë qytetarët që nuk mund të paraqiten komision sepse komisionet nuk funksionojnë, do të vazhdojnë të marrin pagesën e tyre të paaftësisë. Zonja Shpresa Belegu nga Elbasani kërkoi ndihmë. U ndihmua më njëherë nga bashkia Elbasan pasi u konstatua se kërkesa ishte legjitime. Zonja Lulzime Guçi nga Memaliaj, e cila ka dalë nga skema dhjetësore ekonomike sepse ka punuar më parë me siguracion shoqëror, kërkon ndihmë pasi ndodhet në vështirësi. Bashkia Memaliaj i erdhi ndihmë më njëherë dhe do të asistojë zonjën për aplikimin në skemë. Zoti Dumi, kujtim, kërkon të një autorizim patronazhusi për të kujdesur për prindin e tij. Kryetari i bashkisë kujdes vetë për këtë rast dhe megjithatë qytetari u pajis dhe ai me autorizimin e nevojshëm. Zonja Dauti, zonjë në moshë pleqërie, kërkon pension për muajin prill në shtëpi, patjetër në bashkim me Maliaj, pensioni do të shkojë në shtëpi në fillim të muajit prill. Zoti Prekqari nga Malësia e Madhe, çift pensionistësh, kërkuan ndihmë dhe asistencë duke qenë se qëndrojnë në shtëpi. Bashkia Malësia e Madhe mori më njëherë masat dhe ata kanë dispozicion kontaktin për t'u asistuar vijimësisht. Zoti Zevdeja nga Vaujdejës, familje me 5 anëtarë, përfitues të ndihmës ekonomike, adresuan kërkesë për ndihmë dhe morën edhe ata ndihmën përkatëse. Edhe kështu me radhë, një sër rastesh, nuk po i lexoj të gjitha. Kam shkëputur vetëm disa për të treguar edhe tipologjinë e rasteve. Për shembull, Erion Ismaili nga Progadeci, tregtar frutaperimesh, kërkon të lejë lëvizje për të furnizuar disa nga familjet e zonës dhe me njëherë ju dha leja për furnizime për familjet përkatëse. Zonja Martelika nga Mirdita, ndrëshen, e cila ka një smundje, ju uroj çdo të mirë dhe të shkuara, nuk ka mundësi vinë Tiranë të vizitohet, pasi sa po është operuar dhe ka nevojë për konsult. U komunikua me urgjencën kombëtare, u mor miratimi që dërgohet një ambulancë në shërbim të zonjës për t'i kryer konsultën dhe shërbim për të u kryer sot në mëngjes. Zoti Viktor Kola nga Mirdita, familja e tij përbëhet nga 5 anëtar, tre prej cilëve janë në moshën 18 vjeç, kërkoi mbështetje në kushtet kur nuk mund të shkojë të punojë dhe Bashkia Rubin më njëherë i dha mbështetjen e nevojshme. Zoti Fation Kacabumi nga Divjaka ka bërë ankesë sepse nuk ka marrë dot një autorizim për lëvizje, sepse gruaja dhe vajza e tij kishin mbetur në Kukës. Autorizimi u dha dhe tani më janë bashkë në shtëpi. Po ashtu, zonja Zareti Koliqi nga Fieri i është përcjell pensioni për mes postës, qoftë asaj, qoftë edhe bashkëshortit. Në Dibër, zonja Sidorela Kola ka kërkuar si infermier për qendrën shëndetësore Martanesh, që gjatë e zakonshme vitin e shkuar ndodhi në Itali, të merret parasysh fakti që ka mbetur e izoluar në Itali, duke rrezikuar vendin e punës. Asnjë problem leja u shty dhe kështu do të ndodhë edhe për tjerë nëse ka raste të tilla. Zoti Erion Tusha, një familje me 3 fëmijë, kërkoi një mbështetje si rezultat i kësaj situate dhe bashkia matë me njëherë u vu në lëvizje.
një moshuar nga Saranda, zonja Devedishe Dervishi, kërkon një ilaç, është 78 vjeç, jeton e vetme, medikamenti është siguruar dhe do të asistohet në vijim nga bashkia e Sarandës. Okej, vazhdojmë me disa telefonata. Mbrëma, Edi jam. Mirë. Si e? Kush? Edi Rama. Mbrëma, të falë ti madhi Zot, o perë ndi e madhi ty dhe gjithë jem të nëna dhe nga do që të jenë. E vërtet. Pare minë shumë që më përgjigje, dhe gjonë në nënë tani, po. Ti kam bërë një diçka, se kam vajzën, ajo nuk ka të të pomë, dhe unë kam bërë në emrin tim. Po. E kam të ndarë me dy fëmijë, po. Është me qëra. Ku janë? Në Vlorë janë? Në Vlorë, dhe ai që jam marti, ka të shoqen shumë të sëmur, me të humor, dhe do që ta shesja të hyrje tani dhe po bëm dazara ta ngjeri nga spija. Ne nuk dim si do bëjmë, se dritat jo, uj jo, ja di, tira ja jo. Di emrin që jam marsit, apo se kejten? Beni e quen, po mbi emrin të gënjeni, nuk... Me Beni, e disa Beni kemi në për këmë, për... E, po prazaj, nuk ja din në nga... Të lutem, ma jep do të numërin telefonit vajzës që të kontaktojmë vajzën? Nuk ka telefon vajza. Nuk ka telefon vajza. Dakord, atëre do të kontaktojmë, të lutem, do flasësh me vajzën të gjesh të mamë kush është qëra marsi, dhe pastaj, në basit mbarojmë këtu, do të të marrin telefon nga ky grupi që është ngritur për këtë punë edhe do t'i japësh atë kontaktin e qëra marsit. Dakord? Shumë faleminderit. Për qafime. Do t'i naruaj për çdo gjë të keqe. Mos u bëj me rak se të këqijat për njerëzit janë, po do t'i kalojmë bashkë. Ne jemi dy pleqe, nuk po dalim, por im brënda në shkupi. Aty, mos lëvizni. Aty. Ishna kesën, nuk e dita si për në një tim, për në gjithë. Mos lëvizni aty, ne jemi në dispozicion. Të lutem vetë mos lëvizni, të përqafoj. Më parë nënës. Që ku nga dërgoni dhe fëmijet nga i lek nga Italia, tani ande janë dyllur. Tani unë për... Tani ne jemi këshu. Mos ki me rak, ne jemi në dispozicion. Vetë mos lëvizni. Përqafime dhe të falja të dashurit. Hajde. Përqafime dhe merë emrin e qera dhënësit, okej? Faleminderit, a u atë të po juve. Do të të marrin në telefon të kontaktojnë. Do të marrin, në pafsh. Në pafsh. Mirëmbrëma, Edi Rama jam, si e? Përshëndetje. Çfarë problemi ke dashur të bësh një denoncim? A, problemi... Ngrije pak zërin, se nuk të të gjojme. Atëre, unë sot kam shku në Tiranë, si më sot punoj në Tiranë, unë aktualisht punoj në banoj në Durës. Dhe shku i ditë me ditë Tiranë dhe ditë. Sot duhë të të Tiranës me lënjë klip, rrugorë. Po kontrolloj, unë kam bërë atë lejën e punës së ndajë. Po. E efektivit politisë në kontrolloj lejën, telefon. Dhe konstruktoj fa që ti e jashtë rajtë. Dërko që unë atë lejën kam bërë... E qartë. Ku punon Tiranë? Që punon? Në Garafajtë. Oke. Edhe të punë gjopë? Më blokoj patentën dhe më që i le në qërkullim. Pa me rak, do të merrem vetë për këtë punë, sa të mbaroj, do të telefonoj unë në drejtorinë e policisë për të sqaruar që ata që kanë leje lëvizje për punë,
nuk mund të penalizohen kur nuk ka arsye, sepse ke qenë duke u kthyer pa merak, ndjes për këtë edhe kur ajo të fala në shtëpi. Faleminderit. Ju pafshim. Do të marrin telefon sot për të bërë verifikimin, patjetër se ti po e thua, ky është varianti yt, po nëse kështu si thua ti, ti ke drejt. Përshëndes. Përshëndetje, Edi Ramon, Edi Rama, si jeni? Përshëndetje. Si duket? Mirë. Më keni quar këtu tek platforma një shqetësim, qa problemi keni? Jam vetë i gjoshti, ma e nuk kam kam punë shteti, djerën i kam pas në punë zezë, e nuk kokun një të jovë ngili se pa djerën e smonë, e ta 6.000 ma e në. E në qësën që ka mësim me mësu në i thetë. Ju jeni në tale, të leshës? Por, në i thetë smela, në i ushqima, shatë përshë të imi mëmu. Një të duke le kam naj, dhe bebelina, dhe ushqim, se një vjetë e dy mëqë. Të kuptova, do interesohemi pa tjetër, do bëjmë verifikimin, kuptova dhe do t'ju ndimojmë me siguri. Për që afime, të falja, forca, shëndet dhe mëzdini nga shpia. Falim deri, shumë. Malësia madhe, nuk përgjigjet, ka një rësushën vetësore, nuk e di së mund të apresim, por do të kontaktojmë me siguri më mbrapa nga skuadra që bënë këtë punë gjatë gjithë ditës, të provojmë pranverën nga mati. 6, 8. Mi mbrëma pranvera, Edi Amun, si jeni? Mi, kushi? Edi Rama, si jeni ju? Mirë, si jeti? Unë, jo keq, mbahem, po ju mbaheni pak? Po mirë, hajtë, mirë, me zërë mo. Keni që një shqetsim këtu të platforma? Po, e më që sëtë njëst. Po pra, qa shqetsimi keni? Kam 5.000, burri pa punë, në thash me ushtima, në njima, në njima. Ju jeni në listë të matit, dhe? Po, po, në listë të matit, ku është vetë gjithin dhe kërëtarët bashkisë matë. Po, mira dhe, po ja lëmë ati porosi që ta ketë me prioritet, se pas ka dhe vendlidin aty. Vendlidja nuk duhet haru kur, për qafime të falja, kurajo edhe do t'ja kalojmë bashkë kësaj të keqe. Përshëndes. Shumë falinderit. Jovan, mi mbrëma, Edi Rama jam, si e? Mirë. Përshëndes. Si e kam Korçën, mirë është Korça? Mirë është.
Mi, çfarë problemi ke se ke shkruar këtu që do të denoncosh? Çfarë do të denoncosh? Po, më janë hapur disa llafe këtu nga puna, punoj në një firmë transportu zëtarës ndërkombëtare. Dhe kemi ligjuar disa llafe, domethënë që duan të na shkëpusin si nga sigurimet shoqërore kompania. A është e mundur i lejon ligji këtë? Si t'ju shkëpusin nga sigurimet shoqërore? T'ju shkëpusin, domethënë që të mos ju paguajnë sigurimet shoqërore? Po, mos na paguajnë sigurimet shoqërore këtë periudhë që jemi në shtëpi. Kjo është ndaluar ligjërisht, nuk është e mundur. Megjithatë, ne po i trajtojmë gjitha këto se kemi shumë probleme të natyre. Ripa me rak, ne do merremi me këtë, jo thjesht është rasti jot, po ka raste plot të kësaj natyre. Të përshëndes edhe kurajo edhe durim. Kurajo edhe durim. Përshëndetje, Edi Rama jam, si jeni? Përshëndetje, mirë, si kaluat, uroj shëndet. Si duke që dashur? Mirë, Florin, mirë, mirë jo. Kërcyra, si duket? Po, kërcyra, mirë është, po unë bëra një ankesë. Po pra, ke një arsye shëndetësore, që problemi ke? Dhe jam një papunë, që kur ka filluar demokracia, deri dita sot, asë punë, asë gjithë kam bërë, vjenë, të deja për shtetje i me pësejnë, vjen pësejnë, me këshu e këshu ka jetër dhe mua, po bide dokumentat tani për pensionin, jam gjerit e 5 vjetë, tani jam bëllë rrugët, se rrugë, asë rrugë, asë gjithë kam, jetoj me një pension të kembit, invaliditetit të grua, si me në 110 milion, kinti me në bashkia, 33 në bashkia dhe në kinti me pëteja, me ka me shëndet mendore, kam gruan, ato paguaj energjin, ujnë. E kuptoj, po këtu ke shkruar kam arsye shëndetësore. E shëndetësore për gruan e kam. Çfarë konkretisht do? Fjallë, kjo një ilaçe ka domosdoshme me pika që ja marr asaj, ajo e mban natyrë, e mban vend dhe të tonë tensionit. Jam ku vetë atje tek ajo zyrës punës atje thotë ajo se jam i papunë, them ku do a unë, ke me 33 mijë lekë në grua sot. Asë një rrugë zhjive s'ka marrë dhe më të antitë. Po të fal, ti s'ke punuar asë një herë në jetë? Asë një herë nuk, asë një loj firme nuk di që gja shuja, da në emë një kompjuter o këtëri. Do të shikojmë nëse është brënda regullave për të marrë pensionin social, që të marrë një pension social, d'akord? Nërkohë për këtë ilaçin e gruas do interesohemi më një herë. Të përshëndes edhe bëu i fort për qafime. Rof, shëndetet mira, djel të bëzdo, djel të bëzdo. Djel të mira, panimderit. Panimderit. Sa nuk përgjigjet për sëri, kështu që për mbyllim me kaq, ka një arsye lëvizje, për arsye të lëvizjeve
duhet të drejtoheni gjithë tek faqja e posaçme e policisë së shtetit, ndërkohë që ne do të vijojmë të ndihmojmë, do vijojmë të mbështesim, do vijojmë të kujdesemi me gjithçka që kemi mundësi. Mundësitë tona nuk janë pakufishme, por me gjithçka kemi mundësi. Dhe më vjen mirë që aplikacioni për të marrë leje për të dalë është tani më plotësisht funksional. Duke qenë aplikacioni plotësisht funksional, kemi tani detyrimin që të zbatojmë rrëfësisht ligjin. Që do të thotë që nesër policia nuk mund vazhdoj më të sensibilizoj, por duhet të ndëshkoj. Prandaj ju lutem shumë, një person i vetëm me leje nga shtëpia dhe kush i bie këtë telefonin? Alo. Kush je vëlla? O, të mora çfar Edi jam unë, Edi Rama. Ha, si je, mirë, si dukesh? Unë mirë, mirë, ti si je? Në shtëpi. Në shtëpi e, po të mora pra, po ishe në gjuma, si që puna? Jo, në gjuma, të të kopë, si në rrimë, pasër në shtëpi, në kopë, po ishe në shtëpi, e kësa në telefonin shtëpi e të. Ska problem. Se ka dhe nga këto raste që më thonë këto vajzat e djemë që mërë me telefonata që ka dhe që janë në gjume dhe thonë se në shqetsoni të orë. Si do qoftë, më ke shkruar këtu për një arsye lëvizje, qa problemi ke? Problemi, ne tani, si unë kemi punuar në punë zezë, nuk kemi punuar, kemi pas punë shumë dhe për firma basë, në Greqi kemi qenë këtu, kemi punuar me firma këshu private. Po qa arsye lëvizje ke? Dhe tani, kemi, po tani bu më buku puna dhe ngjesën, s'maj mas me asne e qash lekë. Tani na duan më shumë për, në duan pak u dritas, karta telefonin e mbaroj me punë mesajgje Vodafoni. Tani, të ndihmë në duan pak. Jo, d'akord, po këtu, këtu ke shkruar arsye lëvizje, thash mos kishe në nevojë për lëviz nga shtëpia. Po dhe për lëvizje, duhet lëvizje, po që lëvizje, për ku do shkosh, ku do shkosh i të lëvizësh, ku? Po të lëvizje në nga Saranda, të lëvizje në në të male. Cila Saranda, më qarë male është më vla, o të lutem shumë të ashtë, do rrini në shtëpia atje, ne do të dimoj me sa të kemi mundësi, nuk është koha për të në gjithë për male tani, në të keqë më vlaj. Ma puna këtu se neve tani nuk kemi ku male, si kur ne ndihmë tjetër që të... Pra ndaj për të them pra, do ju ndihmojmë ne, nuk ke punë në përmale të shi, që do bësh në përmale? Hajde të përqafoj edhe të falen nga shpia. Sikur, falenderit, po sikur në ndihmë në lekë që të kishin në përdur, ati pagujmë në kredit. Lekë në përdur nuk ka, ne do të mundohemi të bëjmë çmos për të mbajtur frymën gjallë në këtë kohë. Është kohë ekzistence, nuk është kohë për... Po tani, të puna se ta duan të kutit atë vim për ditë të kujtë ose, që të bëndaj? Të kuptoj shumë mirë, të gjitha do t'i paguash se s'ke nga shkon. Dhe nga na tjetër, ne do të ndihmojmë për të ekzistuar sa po të hapet dera. Kur të hapet dera, pastaj do të dalësh dhe do punosh dhe ti si që ke punu më përpara. Më kuptove? E po punë mos të apresin drita ujtë, të problemi. Dritat, edhe njërë tjetër, miku im, dritat janë malë. Po kush i konsumon, duhet i paguaj. Në qofë se nuk... Në qofë se... Një minutë. Në qofë se konsumohen dritat dhe nuk paguen, ne të gjithë pastaj përfundojmë në humnerë, që do të thotë që nuk kemi më mundësi të ngrejmë kokën dhe jo më të paguim për të mbështet ata që janë në situatë vështirë më mbrapa e më mbrapa e më mbrapa, se kjo histori nuk do mbaroj sot. Drita dhe i paguani, drita dhe i paguani dhe kaq. Dhe çfar ka mundësi, kur është e domosdoshme, për të mbajtur frymën, jo për të blerë karta telefoni, ne do t'ju ndihmojmë. Të përshëndes dhe shumë të fala në familje. Faleminderit. Është e pamundur që të hyet në diskutimin për dritat, sepse është një mallë që prodhohet, nuk vjen nga shiu, nuk vjen nga deti, nuk vjen nga dielli dhe si till paguhet. Prandaj kush e ka më të vështirë ti kursej, ti ndezi sa më pak, ti përdori sa më pak, është kohë lufte, nuk është një kohë paqe,
vështirësit janë të mirëkuptueshme të gjitha dhe vërtet është e dhimbshme edhe për mua kur e them që këto janë pengesat që nuk i ka përcjell dot, prandaj mirë kuptoni dhe mua që kjo është një kohë lufte dhe ne duhet ta fitojmë patjetër këtë luftë dhe jo pastaj të dalim nga lufta me këtë armik të padukshëm dhe të përfundojmë në një grop të madhe të gjithë bashkë, më keq e më zi se sa në kora të tjera që as tua fare t'ja u kujtoj dhe t'i kujtoj edhe vetë, sepse nuk do t'i lejmë këthem më. Shteti shpia në përbashkët i ka mundësit e veta të kufizuar. Do bëjmë shmos, tani sot kemi publikuar dhe mekanizmin për levrimin e parave që janë vënë dispozicion, për ata që kanë mbetur pa punë se ju është mbyllur biznesi i tyre i vogël, për ata që janë me ndihmë ekonomike, ndihma e tyre do të dyfishohet dhe pastaj ne do të spostojmë operacionin humanitar drejt pensionistëve dhe familjeve të veçanta të cilat janë në situatë të vështirë. Këto për momentin, shumë faleminderit dhe ju lutem, keni durim, ne po telefonojmë të gjithë, po i kontaktojmë bashkit bëjnë dhe një verifikim për parë se ndërhyjnë, ku është fjala për kërkesa që lidhen me ndihmë direkte ekonomike, ndërkohë që për kërkesa shëndeti, lëvizje, arsye të tjera, me njëherë, të gjitha, me njëherë. Kanali urgjencës, arsyeja, linjë numër telefonit, dhe janë mbi 200 persona që bëjnë gjithë këto telefonata nga mëngjesi deri në darkë. Po kuptohet, është e domosdoshme të kujtoj larjen e duarve, sepse është fundamentale, është themelore, është jetike. Ashtu si kundër me shpresë që kjo kohë në fund do hapet edhe hapjen e dritareve, ashtu si kundër kur dilni ruajtjen e distancave me çdo kusht, mos shkeljen e rregullit për të dalë vetëm një person nga familja, për jashtuar ata që shkojnë në punë, për cilët kuptohet është autorizimi tjetër dhe nuk ka problem. Dhe nëse ju vjen të shtimi apo të kolliteni, e dini vetë.